shpëtoni nga infeksionet urinare me sot buke, ja se si duhet të konsumoni. Nëse dëshironi më shumë video si kjo, në bështetni me like dhe subscribe. Soda e bukës bikarbonate ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve therëse të shkaktuara nga infeksionet e traktit urinar. Këto infeksione të shkaktuara nga bakteriet shkaktojnë inflamacion dhe irritim në fshikësin e urinës dhe ureter, tubi që mban urinën në trup, prandaj lind nevoja për urinim të shpesht. Soda e bukës neutralizon urinën dhe e bën atë më pak acidike, duke ndihmuar kështu në lehtësimin e dhimbjeve therëse. Por si ta përdorni? Tretni gjysmë lugë çaji sot buke bikarbonate në ujë dhe konsumojeni të paktën 2 herë në ditë. Edhe pirje shumë lëngjeve ndihmon në këtë rast, duke qenë se ato nxjerrin jashtë bakteriet që shkaktojnë infeksione.